Ditë nga kuzhina Neri, sot kam menduar se për gatit një kek me limon që bëhet shumë i shishëm, ja vlen ta provoni, është tepër me shije dhe për gatit të shpejt. Përbërse që na nevojiten janë për kekun 6 vezë, një levure të limonit e gryna në gryse, 3 lugë të gjelës lëngë limonit, 200 gram sheqer, një sheqer vanile, një pluhur përpjekje për ndryshe peciv, mandej nevojiten 300 gram gjalp, temperatur të dhomës, 350 gram mil. Këta janë përbërse që na nevojitet pra për kekun me limon, mandej ma vonë na nevojitet për glazurën pra 300 gram me sheqer pluhur edhe 6 lukë të gjelës me lëngë të limonit. Furrën e lëshojna me unëzime njëherë, temperatur 200 gradë pra, derit nëzhet furra kekun e kryna. Ta shfillojnë në përgaditjen. Premurim jenë të thellë edhe qesim pra 300 gram e gjalp në temperatur të dhomës. Shtojna sheqerin. Një sheqer vanile. Edhe i përzina spori pra gjalpën me mikser. Pas e kemi përzi gjalpen, tashti i shtojna 6 vezë. Pasi kemi përzi tash edhe vezë, morim 3 lukë të gjelës me lëngë limonit edhe përzina millin me një pluhur përpjekje për ndryshe peciv. Furra pashtu është nxerë. Edhe e shtojna millin. Edhe përzina me mikser.
shtojnë edhe levurën e një limoni, fund pra. Pa peperzinë. Edhe brumi është gati. Dhe shifni. Tashtë të e morim pra edhe tepsin. Kë kemi qitë letër për pjekje, kemi li pak me gjalb. Edhe e shprazim pra brumi. Kurva është në zemër, në temperatur 200 grad. E shtrinja të shbrumin gjitha handë. Shtina pra tepsin në fur me kekun që ta pjekun pra për 20 minuta në temperatur 200 grad. Pas 20 minutave kemi hek edhe tepsin prej furës, pra keku është pjekur, si gjithmon me një rëmuise e shpojna pra edhe kekun, nëse brumi pra nuk në gjitet, atëherë edhe keku është pjekur. Tash e lem që të ftohet keku. Si edhe keku është ftohër, tash të morim langun e limonit, 6 lugë gjelës, pra me langë limonit edhe përzina me sheqerin pluhur. Përzina me lugë, deri sa të bëhët pra si lloj paste. Tashtë e kemi përzi edhe sheqerin pluhur, pra me lëngun e limonit, edhe keku pra është ftohër, edhe ja hedhim përmi kekut. Basja kemi hedhë edhe sheqerin pluhur me langun e limonit, e shtrinja krejt pjesën kështu gjitha andë. Bëhet një kek shumë i shëshëm, tamon është një kek për kohrat e nxehta, ka një shije të mrekullueshme. Se ja kemi hedhë sheqerin pluhur me lëngun e limonit, tashtë e bojna edhe
prerjen e kekut. Tashti e hekum një copë nga keku për mjau të regu juve si duket nga brenda, edhe pse ka me dërgu pranë në shkollë, sepse kanë qika, kanë festën tashti. Kështu duket pra nga brenda keku me limon, me të vërtet ja vlen, ta provoni, shumë i butë edhe i sheshën bëhet. Ju ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të receta fëmija, nëse e provoni, ju beft mirë, me të vërtet, ja vlen të provoni, mund të qetë një pronë në çdo lloj tepsije ose forme, 40 cm është kjo forma tepsis, ju mundeni në rrumbullake 4 orë çfarë do një pra, nëse e provoni dhe njerë për thamë, ju lumë shëndur të ju beft mirë, ju ju përshëndes dhe njerë për zemërsisht, nga kuzhina njerë i të themë, deri në recetën e radhës. Miru pofshim!